E kemi pas Musa Hajdarin si që isha duke ju treguar, ajo është një atlet I cili në Tokyo 2020 do të marrë pjesë për herën e dytë, edhe në 2016 në Rio ka marrë pjesë në sportin e atletikës, e tash ne kemi këtu sekretarin e Komitetit Olimpik në Kosovë dhe I themi mirëmëngjes dhe faleminderit që je në këtë ambient këtu mjaft të freskët. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. A na tregoni rrugtimin e Kosovës, e sportit në Kosovë drejt lojrave olimpike, kur ka filluar dhe si është zhvilluar deri tash në vitin 2020? Realisht, Komiteti Olimpik I Kosovës prej përfundimit lojrave olimpike Rio 2016 ka filluar përgatitjet për lojrat olimpike Tokyo 2020. Po mbohen 2021, po besoj të gjithë e din tashmë, sepse janë shty për një vetë shkaku I pandemisë globale COVID-19 dhe ne normalisht me të gjitha ato që duhet me u përgatit qoftë sportistët, qoftë ne si ekipi Kosovës I kemi bë. Tashmë jemi në përfundim të gjitha përgatitjeve. Sportistët po ashtu janë duke I bërë përgatitjet e fundit në përkompe më të mira ku ata I kanë përzgjedhur, ndërsa mbështetjen normalisht e bën Komiteti Olimpik I Kosovës për ta. Po ashtu Komiteti Olimpik I Kosovës për gjitha këto vite ka nda bursa olimpike për gjithë këta sportistë që do të marrin pjesë në lojra olimpike. I ka dërguar në përkompe përgatitore, shpesh herë edhe në përgara ndërkombëtare, në cilat përmes cilave e kanë ndjek normën olimpike dhe disa prej tyre edhe kanë rri normën olimpike. Ne krahas këtyre përgatitjeve që po I bëjmë për të shkuar në Tokyo 2020, jemi duke I bërë disa përgatitje tjera me datën 12 korrekt. Do ta kemi përkisht këtë ceremoninë e pranim dorëzimit flamurit, cilin do ta bëj Presidenti I Republikës Kosovës, e cila do t'ja dorëzoj flamurin ekipit Olimpik Kosovës, flamurin me cilin ekipi ynë do të parakaloj edhe në Tokyo, ku e gjithë bota ekipin ton, borcin e flamurit dhe Kosovën do ta shoh përmes televizioneve, ndryshme, ku në fakt të gjithë bota do ta shoh. Po, do të flasim për këtë anën ndoshta edhe emocionale kisha për të thënë, me qenë se po përfaqësohet Kosova me flamurin e saj si një shtet, mirë po përpara se të vazhdojmë aty, do dëshiroja të flasim edhe për sportet, me cilat sporte do të merr pjesë Kosova dhe cili është ndoshta më I zhvilluar edhe ka më shumë gjasa. Po, Kosova tashmë I ka 11 sportistë cilët do të marrin pjesë në lojrat olimpike, për dallim prej lojrave të para olimpike në Rio, kur janë bën 2016, ku Kosova mori pjesë me vetëm 8 sportistë. Prej tyre 2 ishin me normë olimpike dhe 6 të tjerë ishin me ftesa. Kësaj radhe Kosova po merr pjesë me 6 norma olimpike dhe me 5 ftesa, që realisht I bie është trefishu numri I ftesave dhe po ashtu e ka kaluar numrin e sportistëve me normë që ka normë olimpike krahasim me ata që janë me ftesë. Dhe gjithë ata që e njohin sportin mirë e dinë që nëse merr pjesë në lojra olimpike me normë olimpike, atëherë je shumë afër edhe medaljeve olimpike. Kështu që ne si Kosovë shkojmë me vullnetin edhe me bindjen e plotë që ne do të fitojmë medalje olimpike dhe do të kthehem po ashtu me medalje olimpike. Urojmë që sportistët tonë të jenë në gjendjen më të mirë të mundshme edhe fizike edhe psiqike që të dhonë më të mirën e tyre në këto lojra. Ndërsa sa I përket sporteve, 5 sportistë, që të 5-tit ka normë olimpike janë nga sporti I judos, edhe që janë në top 10-shet e botës. Bile do të thoja Distria Krasniqi është e para në ranglisën olimpike në gjithë botën, dhe të tjerët janë pra në top 10-she. Po ashtu e kemi një sportist e Gzon Shalën nga sporti I mundjes, 2 sportistë kemi nga noti, Musa Hajdari në përmendet është nga atletika, një është nga shejtaria dhe po ashtu e kemi edhe nga boksi Dënjeta Sadiku. Sa I përmendet që ushtrimet po bëhen në për kampet më të mira, a janë këto kampet më të mira sipas mundësive apo një mend janë të mira e kanë infrastrukturën edhe njëkohësisht një pyetje kështu përcjellse për krahja nga institucionet, a ju mjafton ose a jeni në mungesë të përkrahjes? Jo, realisht ne nuk jemi në mungesë të përkrahjes, as ne, as sportistët, po krahas mbështetjes që e kanë bërë institucionet e Kosovës, këtë rast Ministria e Kulturës, Sinjisë dhe Sportit, e cila I kanë mbështet gjitha
gjitha federatat me buxhet që i ndonë çdo vjet. Ne si Komiteti Olimpik i Kosovës po ashtu kemi buxhet për mbështetje të sportistëve dhe ne jo vetëm tash këtë fazën e fundit, po gjatë gjitha këtyre viteve, ne sportistët i kemi dërguar në kombet më të mira ndërkombëtare, në kombet më të mira kudo nëpër botë. Kudo që kanë pas kompe që federatat e caktuar i kanë përzgjedh, Komiteti Olimpik i Kosovës i ka mbështet sportistët dhe mund të më thonë ka qenë një mbështetje në këtë cikël olimpik për dallim prej gjitha herave tjera shumë e madhe dhe ndoshta edhe krahasim edhe me shumë shtete tjera të rajonit dhe të botës ka qenë mbështetja shumë e madhe për sportistët olimpik. Ta zonë vetëm këtë 6 mujorin e parë, Komiteti Olimpik i Kosovës i ka mbështet sportistët që kanë qenë në kategorinë e parë me 80 ditë përgatitje në kompe ndërkombëtare. Dhe kjo mundëm lirisht më thonë që asnjëri prej atyre sportistëve s'ka pas mundësi mi shpenzu ato ditë sa e ka mbështet Komiteti Olimpik. Dhe ne krahas kësaj kemi thonë dhe nëse ju duhet ende ditë tjera edhe konsideroni si të nevojshme, Komiteti Olimpik prapë do të jetë i gatshëm që t'ju ofrojë ditë shtesë për përgatitje vetëm që ju të jeni në gjendjen më të mirë të mundshme. Po, hera e parë viti 2016 në Rio, ndoshta ka qenë edhe më me stres të tepruar, se është e kuptueshme të ketë kështu pranitë të stresit të secili prej pjesëmarrësve. Këtë vit si janë gjasat, a bëhen ndoshta ndonjë paramendim ose ndonjë kështu studimi situatës? Hera e parë përveç stresit ka qenë edhe tepër emocionuese, sepse ashtu si e dim, sportistët e Kosovës kanë qenë për i vumë për dekadat e tona për pjesëmarrjen në lojra olimpike dhe ishte hera e parë ku ne si Kosovë merrnim pjesë në lojra olimpike dhe po ashtu shkonim me pretendime atje. Ndoshta pakush në botë ka prit që Kosova do të kthehet me medalje olimpike dhe ajo që ka ndodhur në Rio 2016 ka qenë senzacion. Unë isha personalisht në Rio kur u fitu medalja e ardhë dhe atë natë pothuaj që të gjitha mediumet e botës lajmin e parë ishte top lajm medalja fituar nga Majlinda Kelmendi dhe nga Kosova. Kishte shumë atlet tjerë që janë me më shumë emër se sa Majlinda, Tazom Phelpsi ose Usain Bolt ose kishte të tjerë që i kishin fituar me disa medalje të arta olimpike, por asnjë lajm nuk e shisha në të gjitha ato top televizionet botërore që i japnin për ta, por lajmi kryesor ishte Majlinda Kelmendi dhe Kosova kanë fituar medalje të arta olimpike. Ajo ka qenë një diçka jashtëzakonshme dhe konsideroj që është e papërsëritshme. Mundem ndoshta tash edhe më fitu edhe më shumë medalje të arta ose edhe të argjenta e të arta të kombinume edhe të bronzta mirë, po ajo që ka ndodhur në Rio, ajo është historike, është e papërsëritshme ndonjëherë në historinë e Kosovës edhe të sportit kosovar. Thatë që fitoria e medaljes nga Majlinda Kelmendi ka qenë befasi për mediat botërore, nuk i kam përmend ndoshta atletët e sportistët e tjerë me shumë nam në tërë botën, mirë po kanë qenë kryetitujt për Majlindën, a ju ka zënë edhe juve kjo në befasi, apo për juve vetëm ka qenë e pritshme? Jo, me thonë të drejtën, fare s'ka qenë e pritshme, as nuk e kam besu, por unë mbeta i vetëm në dhomën time të hotelit atë natë mbasores 10 po më duket, edhe s'kisha çfarë të bëj, edhe fillova të provoj gjitha televizionet me radhë. Në një televizion e pash lajmi i parë. Thash, more pas ka mundësi me qenë edhe në televizionet tjera. Edhe veç kam provu në secilin televizion, vetë personalisht i kom po top lajmet kanë qenë për Kosovën edhe Majlinda Kelmendin. Edhe thash që kjo është reklama më e madhe në herë që është bo për vendin tim për Kosovën, pikërisht shkaku i kësaj medaljes që u fitu. Sepse ne e dim, kemi provu ndoshta edhe institucionet tona shumë herë pas shpalljes pavarësisë që të bëjnë reklama për shtetin e Kosovës, në mënyrë që ta afirmohemi sa më shumë, të afirmojmë vlerat tona mirë, po i bindum njëm që asafërsisht nuk kanë pas me arrit milionat që ne i kemi shpenzu në fusha tjera në krahasim me reklamën që i ka boni medalje olimpike që i ka fitu Majlinda Kelmendi. Po, thuhet shpesh herë që sportistët janë ambasadorët më të mirë të një vendi, edhe për fund a priten befasira kështu të mira edhe këtë vetë?
Realisht, jo vetëm pse thuhet ashtu, po në realitet sportistët janë ambasadorët më të mirë të Kosovës dhe këtë e kanë dëshmuar dhe do ta dëshmojnë edhe në ngjarjet e tjera, sidomos në lojrat olimpike. Ne tashmë nuk presim befasi, mirë po presim që do të kemi medalje, sepse ne jemi shumë të përgatitur mirë për këtë garë. I kemi 6 norma olimpike që të 6-it janë mesin e 16 sportistëve më të mirë të botës dhe normalisht presim që ndoshta të kemi edhe medalje më shumë se sa herën e kaluame. Mirë, po kjo që e themi ne nuk është fare presion për sportistët, sepse ne për sportistëve kërkojmë që ata të dhënë më të mirën prej tyre. Ata të përfaqësojnë sa më dinjitetshëm Kosovën, sepse e gjithë bota përmes sportistëve tonë, përmes performancës, sjelljes tyre, edukatës tyre, të folënës tyre, do ta shohin gjithë popullin e Kosovës. Dhe ne këtë kërkojmë për sportistëve tonë që ata të jenë në nivelin më të mirë të mundshëm, sepse ta dhoni pasqyrë të mirë për popullin e Kosovës, që përmes tyre t'i shpërfaqim vlerat që ne i kemi. Dhe normal, pjesa e rezultatit tani është si qërshisha në tort, edhe ne presim që nga këto lojrat kthehem me medalje dhe me rezultatet mira. Të njëjtën e urojmë edhe ne, e po shpresoj që bisedat e tjera do t'i kemi vetëm për t'i shpalosur sukseset. Faleminderit shumë, shpresoj edhe unë ashtu. Faleminderit. Kurse ta shikues, unë po ju lëm me një këngë që të argëtoheni e ta vazhdoni një mëngjes të këndshëm bashkë me neve, më pastaj në 8:40 si çdo ditë tjetër vjen TV Fjalë Kryqi, ju po besoj jeni bërgati edhe të shohim edhe shpërblimin e ditës së sotme edhe përgjigjet që do t'i japni bashkë.